Arkitekti që ndërtoi xhamin e profetit në Medine, pa një mrekulli nga Allahu. Inxhinieri dhe arkitekti egjiptian, Dr. Mohamed Kemal Ismail, i cili lindi në vitin 1908 dhe ndëroi jetë në vitin 2008, ishte inxhinieri i parë që u mor me planifikimin dhe implementimin e projekteve të zgjerimit të xhamive në Mekë dhe Medine. Ai kaloi moshën 100 vjeçare në shërbim të dy xhamive më të shenjta, larg dritës së medjave, famës dhe parave. Mbreti dhe kompania që merrej me projektin bën më të mirën e tyre për të paguar doktor Mohamed Ismailin për dizenjimin inxhinierik dhe supervizim arkitekturor, por ai refuzoi pa çka mundimi të tyre. Kur i ktheu mbrapsht një çek për miliona dollarësh, ai tha: "Se duhet pranoj para për punën time në dy xhamit më të shenjta, si do t'i dal Zotit para në ditën e gjykimit." Ai gjithashtu ka një histori të mrekullueshme me mermerin që u përdor për ndërtimin e Qabes, pasi ai donte ta shtronte dyshemenë e Qabes me mermer, veçanërisht që të thithte nxehtësinë për t'i lehtësuar besimtarve tavafin. Ky mermer gjendej vetëm në një mal në Greqi. Kështu ai udhtoi drejt Greqisë dhe nënshkroi kontratën për blerjen e sasisë së mjaftueshme që duhej për Qaben, sasi që ishte sa gati gjysma e malit. Ai u rikthye në Mekë bashkë me mermerin që kishte bler dhe përfundoi punimet në Qabe duke shtruar gjithë dyshemenë e saj. Pas 15 vjetësh, qeveria saudite i kërkoi që të bënte të njëjtën gjë edhe në xhamin e profetit në Medinë. Doktor Muhamedi u konfuzua kur dëgjoi këtë kërkesë, pasi i vetmi vend që mund ta gjente atë lloj mermeri ishte Greqia. Dhe ai tashmë kishte bler gjysmën e sasisë së tij para 15 vjetësh. Por ai vendosi të shkoj tek e njëjta kompani në Greqi për t'u interesuar. Sa po arriti, ai pyeti për sasinë mbetur të mermerit, por i than që ajo ishte shitur, sa po ai ishte larguar 15 vjet më parë. Doktor Muhamedi kërkoi të dinte se kush ishte blerësi i mermerit edhe ku mund t'a gjente atë. Punonjësit e kompanisë i than se do duaj pak kohë, por sa po t'a gjenin, do t'i tregonin. Ditën tjetër, pak çaste para se të nisej për në Mekë, punonjësit e kompanisë i telefonojnë dhe i thonë se kishin gjetur adresën e blerësit të mermerit. Doktor Muhamedi pyeste veten se ç'do të bënte me këtë adresë, pasi kishin kaluar kaq shumë vite dhe mermeri mund të ishte përdorur tashmë. Kur i dhan adresën e blerësit, doktor Muhamedi thotë se zemra filloi t'i pulsonte fort, pasi blerësi ishte një kompani nga Arabia. Sa pa u kthye në Arabi, a i shkoj me njëherë në zyrat e kompanisë që kishte bler mermerin 15 vjet më parë dhe pyeti se qfar kishin bërë me të. Drejtori i kompanisë i tha se nuk mbante mend dhe pyeti punëtorët për mermerin e bardh nga Greqia. Punëtorët i than se gjithsasia ishte në magazin akoma dhe nuk ishte përdorur kur. Doktor Muhamedi filloi të qante dhe më pas i rrëfeu të gjithë historinë drejtorit të kompanisë. Doktor Muhamedi i dha një çek të bardh drejtorit të kompanisë dhe i tha të shkruante shumën që dëshironte për mermerin. Kur pronari i kompanisë mësoi se mermeri do të përdorej për xhamin e profetit Muhammed alayhi salam në Medinë, ai tha: "Unë nuk do të pranoj asnjë lek për të. Zoti më bëri ta blej këtë sasi mermeri dhe ta harroj në magazin, pasi ishte e caktuar që të përdorej në xhamin e profetit alayhi salam." Subhanallah, çfarë historie. Allahu është planifikuesi më i mirë.